Për shembull, më ka ndodhur gardiani i burgut dhe ke qep e ma mire pas në pas nase jo. Në qoftë se ato veç e din fajin e vet, edhe për atë faj në ndihen keq, unë jam shumë i relaksuar dhe më i fal, nuk kam asnjë problem. Sërt në përgjithësi është për shkak të filozofisë politike që përfaqësoj nuk i urrej as nuk i kam urrejt. Sërt në fund të fundit janë popull sikur të gjithë popujt tjerë. E rehatshme nuk është as pak, po se di ndoshta unë vet jam tip jo shumë hakmarrës. Unë kur kom taku gardiant ose të sigurimit shtetit ose që ju më spërpjek edhe kom bisedu normalisht. Po jam di shumë iritum kur ata tash janë paraqit edhe ma patriot se unë. Për shembull, më ka ndodhur gardiani i burgut dhe ke qep e ma mire pas në pas nase jo. Po kuptojnë çka e ka fletti, ti e kanë me pushtuese në i burgosuri. Ja dhe se qërë unë im konë me Rëgovë, im konë me Republike, ju me bashkim me Shqipni. Po çka e ka volë, ti e kanë taj këtë më ke tërtëru, edhe jallë. Po të në qa po flet, le njerë politikin, le krejt, vëshqehe njerëzorën. Janë momente që të nej këto të revoltojnë. Në përgjithësi me këtë ato strukturë, jo veç gardiane, jo veç hetuse, po edhe ato politike, në qoftë se ato veç e din fajin e vet, edhe për atë faj në ndihen keq, unë jam shumë i relaksuar dhe më i fal, nuk kam asnjë problem. Ama dhe kur nuk dojnë hiç me pranu dhe madje dhe me deklaru që na dhe ma mirë se ju tjerët e kena pas, ajo mu më të vërtet më ka iritu. Për ndryshe jo, i kum akceptu pa problem. Jo me arsyetu kurse si. Arsyetimi dhe në shkallë, s'po këtë unë nuk shkon kurse si, po problemi është sërt në përgjithësi është për shkak të filozofisë politike që përfaqësoj nuk i urrej as nuk i kam urrejt. Sërt në fund të fundit janë popull sikur të gjithë popujt tjerë. Po pushtetin serb, pushtuesin serb, policinë, ushtrinë, pa diskutimisht, i kena urrejt edhe na mundu me luftu ndoshta edhe na s'kishim pas dhimbshuri që ndoshta edhe kena shfaq, po jo popullin serb. Ndërsa sa i përket gardian shqiptar që kanë punu aty, shpesh mundohem me i thonë veti që atëherë ka qenë e vështirë edhe me jetu, është dashtë edhe me jetu. Mirë po për mu sjellë më mirë kanë mujtë, për sjellë më mirë edhe tash në raport me atëherë mujnë. Kjo është pjesa që mundet me më iritu. Njerëzit nuk janë njësoj. As në rezistencë, as në art, as në kulturë, as në muzikë, as në arsim, nuk janë të gjithë njësoj. Dikush është ma shpirt sakrifikus, dikush është ma pak shpirt sakrifikus. Së më ne kërkojmë këto për këtë popullit e për këtë masave të gjëra. Tash, po flasë për këto masat e gjëra dhe është dashtë me jetu, se cila kanë kry një punë, dikush ma të keqen në sigurim, po dikush ka punu edhe në fabrikë, dikush ka punu edhe në kek, ishtë Elektrokosovë, dikush që se cila kanë qenë segmentet pushtuesit, nas kem pas qysh me vepru ndryshe. Mu për shembull, dhe babë gjyshe ka pas letërnjoftimin e Serbisë, baba ka pas letërnjoftimin e Serbisë, nësë kemi rrugë tjetër s'kena pas, por në gjitha këto, po them, kanë mujt me edhon ma të miren. Dikush e ka dhon, dikush se ka dhon.